Albin Kurti, kurqë mos pëzbo bol ka bo që e ka Mitrovicin i ka hek Serbi. Ka shtiru edhe ka bo shumë sene matë mire se që kanë bëtë atjerë, partit për para. Cilat janë projektet e realizuara nga qëvria Kurti në Peja, e dini? Nuk mu e mi cek, se s'mu e mi ditë saktin, se në jemi komunës i stokë, dhe nuk mu e mi ditë shtu, po... A jeni të knoqë me qeverinë? Jemi të knoqë me kryetorin që i kemë, se për më thonë Albin Kurti që shka me cek, nuk e di që. Cila është kërkesa juaj kryesore drejtuar qeverisë? Ka kërkesa për rrugë, për kanalizime, për ujësielëse, për shto se anë e kohë. E ndërum në mes të qeverisë Kurti dhe qeverisë Haradinaj, kush mendon se ka punuar më mirë në zhvillimin e vendit? Qeveria me urtë a konë ledekje kërë kunat kuhen, edhe gjitha partijë që kanë punuar në datë asa kanë punuar. Albin Kurti ka punuar këto shka shkanut, edhe shka shkandosht që është kënë kënë të interesu më të përpunë. Po ishë qeverin e zotrit Haradinaj sishë? Nuk bishka. Jo veç për ato, për edhe për tjerë. Dhe për këtë dësën i ka bo, matë veçanta se qka që kanë bo atë tjerë për parë. Ata kanë për vendosë vështë ura ne, mësë për morë gëti pjesës. Këj ka bo dësën e ta shenë po dhe një dhe... A me ndonë që do së fitoj për sëri, zotri Kurti? Gjithë mund kësha po se më fitu ajë që i bëndi qka për kësurë. Faleminderit. Albini më fitu dhe edhe një 4 vjeqare, po besoj që nuk jëmë parti ti, po përdu me përkratë mirat e ti që e ka go, kështë fitu dhe një herë në ashtë të kishë përnodhë.